është e vërtet, janë dy ngjarje që kanë tronditur qytetin, kanë tronditur biznesin, familjet, sigurinë të gjithëve. Ngjarjet e tilla rëndojnë jo vetëm për sigurinë, por edhe imazhin e qytetit tonë. Unë dua të kujtoj që qyteti jonë është qyteti artit i kulturës, i marubit, i vllaznisë, i sportit, dhe kuptohet që nevoja për të pasur siguri është një domosdoshmëri për të gjithë qytetarët në këtë qytet. Kërkesa ime për të gjitha institucionet, kryesisht për policinë e shtetit, për prokurorinë, organet ligjzbatuese, është që më njëherë dhe sa më parë të hallin dhe të zbardhin gjithçka çfarë ka ndodhur. Kjo do t'i shërbente të gjithve për të zbardhur të vërtetën, por mbi të gjitha për të siguruar që të ketë siguri. Shteti jonë, në fakt, ka pas probleme dhe ka shumë probleme që lidhen me sigurinë. Ngjarje të tilla në të gjithë Shqipërinë kemi patur dhe kjo tregon mungesën e eficiencës, profesionalizmit, dëshirës, vullnetit që për të punuar dhe për të siguruar qytetarët në Shqipëri. Aq më tepër edhe për Shkodrën. Prandaj ngjarjet e sotshme, të tjera që kanë ndodhur edhe në qytetin tonë, mendoj që bëjnë thirrje të fortë për siguri publike dhe punë serioze për të bërë të mundur që shqiptarët jetojnë në Shkodër edhe në Shqipëri. Në çdo kohë që ato kërkohen, ato janë të disponueshme dhe sigurisht policia e shtetit ka informacionin që siguron përmes një komunikimi për disa vitesh, në fakt jo sot. Ne këtë vit kemi vendosur përsëri buxhet shtesë për kamerat të sigurisë publike edhe në pika të tjera të qytetit, duke krijuar kështu një mbulim edhe më të mirë të të gjithë territorit. Kjo jo vetëm për çështje, s'bëhet fjalë, askush nuk mendon për ngjarjet e tilla, por të paktën ato janë edhe për të ofruar siguri të kalueshmërisë, të rregullit, edhe për ngjarje të po themi të mirëmbajtjes së hapësirave publike, gjë për cilat ne jemi përballur. Sigurisht që Bashkia Shkodër i ka vënë dispozicion, i vënë në dispozicion sa herë këto kërkohen. Nuk kam informacion lidhur me procesimin e asaj çfarë ata kanë bërë. Mendoj që informacionin ata administrojnë në mënyrë profesionale. Në këtë rast Bashkia Shkodër është pale interesuar në emër të publikut. Mendoj që do duhet të presim, por nevoja është që ngjarje të tilla të parandalohen, ngjarje të tilla qytetarët të sigurohen dhe të ketë rendë dhe siguri publike. Çdo ngjarje e tillë sigurisht rëndon dhe rëndon pikërisht mbi mungesën e vëmendjes të shtetit për të siguruar rendë. Unë nuk kam pasur shqetësime të tilla ndonjëherë, unë komunikoj në mënyrë transparente, korrekte me të gjithë. Media më kanë ndihmuar, them disa herë, për të komunikuar për çdo qëllim që kemi pasur lidhur me administrimin e qytetit. Të tilla ngjarje mendoj që janë të rënda dhe janë të dënueshme, kanë qenë të dënueshme dhe mbeten të dënueshme nga çdo qytetar, sigurisht edhe nga unë kryetare bashkë. Ngjarje të tilla rëndojnë sigurinë, por përpjekjet e gjithë secilit prej nesh, si autoritete publike, përmes edhe infrastrukturës që kemi vënë në dispozicion, janë përpjekje që për një siguri dhe rend dhe për qetësi publike. Unë e kam marrë vesh sot në mëngjes herët, në fakt në orën 6:30 të mëngjesit, sigurisht për arsye të kushteve të mia familjare, unë kam një situatë rënd të smur në familje dhe për kjo ishte arsye që unë e mora vesh shumë herët, domethënë në mëngjes. Ngjarje që janë përpjekur që të marrin informacion në fakt për ato çfarë ka ndodhur, deri më tani nuk ka informacione, është e rënd. Aq më tepër dhe për autoritete politike në qytet, mendoj që bëhet edhe më.